voi Giovanni Albanesi, un cordiale saluto. Për ju të rinjt shqiptar, një urim të përzemërt, punoni për Atzeu në mënyrë që të përparoj. Kështu ka nisur mesazhi i Papa Franceskut, drejtuar të rinjve të vendit ton. La Madonna vi custodisca e pregate per me. Videoja e veçantë u publikua nga Arqipeshkvi i Kishës Katolike për Tiranën dhe Durrësin, Arian Dodaj, dhe i dedikohet tërsisht të rinjve në Shqipëri. Ky mesazh i atit të shenjtë vjen si kërkesë Arkipeshkvit Arian Dodaj, i cili ditën e djeshme ndodhej në një vizitë në Vatikan. Videoja u shpërnda më njëherë në rrjetet sociale si një lajm i veçantë i ditës, duke quajtur si vlerësim që i bëhet vendit e konkretisht të rinjve, duke marrë pak nga vëmendja dhe bekimi i Papa Franceskut, i cili në vitin 2014 ka vizituar edhe Tiranën. Flasim për këtë argument, tani vijoj në studio me Sara Gjordenin, Arber Çepanin, Laila Përnaskën, Gjimi Lazri në përmjet Skype-it, Erbi Ago dhe Leonard Berberi, gazetar nga, i Corriere della Sera, nga redaksia, madje ndodhet aty. Një mesaj... Asa, qefe kam të temë i bjeta. Se? Duke qënë se i përkasat i brezi, e para dhe dyta, gjithmonë, kam pasur një thirje absurde nga moshatarët e mi, përse nuk ikën ti nga Shqipëria. Mund t'jem shumë e favorizuar nga kjo anë, sepse unë kam nënën time që e ka ngritur biznesin e saj dhe ka shumë të qëndrueshëm jashtë shtetit, dhe unë sërish nuk kam bërë asnjë përpjekje që të largohem nga Shqipëria. Kam qenë vazhdimisht aktive në rrjetet sociale duke folur për këtë temë, duke bërë thirrje të paktën ndjekësve të mi që i konsideroj mjaftueshëm që të mos largohen nga Shqipëria. Madje isha 90% le të themi kundër edhe protestës që u bën nga studentët e mjekësisë. Kam edhe arsyet e mia për të argumentuar pse. Kështu që e kam me shumë qef si temë, mezi po pres ta shpalosim. Jo, qartë. Domethënë, po pse do kur të thon pse nuk ikën, mendojnë që ti e ke të shtruar si më thonë shtetit. Pse nuk ikën në kuptimin aftësitë tua, pse po i la aty, sepse ti po humb. Për mua është absurde, unë nuk e kuptoj dot çfarë po bën aty. Domethënë, i ka unë, i ke ti. Kush do rri këtu? Kush do e bëj këtë vend? Pastaj dëgjojmë në përlajme që ndrojnë jetë 3 vjeçar sepse nuk u jepet doza e durë e narkozës. Domethënë dëgjojmë gjëra të tilla. Në rast se ti je një student ekselent i mjekësisë, ti mund të ikësh jashtë, por nënën, gjyshen tënde, motrën tënde ti i lënë në duart e mjekëve këtu. Dhe pastaj vjen për t'u ankuar ose në rastin më të keq për t'i çuar në banesën e fundit për dozë të gabuar narkoze. Këto janë gabime të pafalshme dhe duhet të nisin nga vetja, familjen e tyre ku po e lënë. Në duart e cilës mjekësi, se pastaj të gjithë shajnë mjekësi në Shqipëri. Por ti në rast e je aft, por po të marrë një rast të kundërt që, dakor, ti mund të kesh një jetë mirë, por ai ose ajo ikën për ta pasur atë jetën e mirë andej, ose dita, edhe për të punuar, për të ndihmuar familjen në këtë anë pastaj. Ajo që unë jam dakord, është sepse të paktën studentët e mjekësisë e kthyen disi edhe në trend. Zgjidhnin mjekësinë vetëm për të hikur. Mirë, do të thonë që se nuk dua të vetëm. Po specifikohem tek kjo. Tjetër tem. Domethënë janë e mjekësia, megjithatë se mjekësia bën zhurmë për shkak të rëndësisë si profesion, no, po ikim nga gjitha zanatet. Agronom s'kemi ne. Nuk kemi. Për shembull, nuk ka se bën zhurmë këta të mjekësisë, po nuk kam janë zanatshin, i themin, nuk kam hidraulik, elektricista, nuk kam. Ai është qenë egoiste, pra nuk i thua do thjesht rrit sepse duhet të rrish për të mirën e kombit, se duhet të rrish ta shpëtosh ti. Domthonë, një ri sidomos në botën ku jeton, duhet të gjejë disa gjëra që ta mbajnë në këtë gjend të ndjehet që mund të rritet, të ndjehet që mund të ketë një tarmë të ndërtuar. Jo, mund të rri për të mirën e kombit, thotë, po nuk rri për të mirën e këtyre që na drejtojnë. Kjo po ka shumë që na drejtojnë. Ky është problemi. Ka shumë gjëra, domethënë. Kështu që dhe ata të rinë nuk duhen gjykuar që hikim, por sigurisht që mesazhi i Papa Franceskut, nëse duhet parë në simbolikën që ka një simbolik shumë të fortë, pra që të arri Papa që është praktikisht në 3-4 personazhe ndoshta më të fuqishëm të globit, të arri të thotë për të rinë shqiptarë, mos ikni, por punoni, së më interesante është që thotë punoni për Atzeun tuaj. Që përgjithsisht papat kanë një qasje më globaliste, më internacionaliste, më universale. Më universale, pa bërë kufit problematikat të kufive. Pra po ta marrësh në të aspekt, është do thotë që realisht që ngemi në një problem shumë të madh, që të rinë po hikin dhe mund të jemi gati drejt një fjale madhe, po gati drejt një shfarosje në sensi në të thonjë za popullësie. Pra aq sa mund të ketë bërë përshtypje dhe vetë papës.
Pastaj kjo nëse ka simbolik realisht brenda dhe nuk është thjesht një frazë dhe themi që mund thuhet në shumë raste për shumë të rinja, shumë vende të botës. Por duke konsideruar dhe kontekstin Shqipëri, besoj që realisht duhet jetë alarmante situata. Jimmy, Erbi, Shiko, unë vrej këtë gjë, prekësin e selisë të shenjtë për të identifikuar thelbin e problematikave të shoqërive të vendeve të ndryshme. Praktikisht tek ne është ky. Ne mendojmë që janë të tjera, por ky është. Papa ka qenë po prapë në kuadrin e rinis, më duket në Portugali, në gusht. Dhe atyre u drejtua, u tha, shiko, tha, Shënmëria nuk bën selfie, tha. Edhe portha i fillon dhe punon. Dhe pikërisht sepse ai është problemi i këtyre të rinjve sot në perëndim, që janë të zvetënuar, janë në rrjetet sociale, nuk dinë çfarë kërkojnë, dhe pastaj bien dhe patjetër për ekstremizmash edhe populizmash, se mirë që janë, po themi, janë larguar nga feja, që pastaj papa u drejton gjithmonë të rinjve besimtar. Kështu që pikërisht dhe Arbëri tha përpara, domthonjë një nga 3-4 personazhet e botës. Por, shikoj dhe mekanizmat që ka Selia shenjë, ndoshta këtu janë dhe merit e arkipeshkvive të Shqipërisë, të cilët e qëmtojnë të probleme, pa tjetër sigurisht dhe kanalet e Vatikanit e kanë arritur dhe ja kanë sjell të qëmtuar dhe të distiluar papës këtë problematikë që ka Shqipëria. Dhe nga kjo besoj që megjithatë ai nuk thot, ai nuk thot apo nuk shprehet për çdo gjë që mund t'i kërkosh, ëh? Besoj nga ana tjetër. Ai shiko papa, shiko. Ai është një vendim politik, ai është një vendim i marrë me mbas shumë refleksione. Pikërisht, prandaj po them. Erbi. Unë mendoj që jam dakord me paraforsit për shumë nga pikat e tyre dhe mendoj që ajo që ka arritur papa me këtë monolog të shkurtër, le ta quajmë, është që na ka bërë të mendojmë për disa problematika që kemi ne si Shqipëri, si kom, dhe për arsyet e ndryshme këtë po ikin të rinjt, por dhe me për efektet anësore të ikjes të rinjve. Do më thënë, pikë së pari, do të thojë që papa ka shprehur këtë shqetësim, sepse mbi të gjitha shqetësimi është mbi të pari ekonomik, i dyti social, i treti politik. Zhvillimi ekonomik i vendit arrihet vetëm duke pasur një forcë punëtore të re, e cila sjell si modernizim në këtë fushë, si inovacion dhe si dhe krahasime të mirëfillt. Promovimi drejtësisë dhe solidaritetit është diçka që kanë gjithmonë të rinjtë në dorë. Ne jemi një nga ato fonde që e dim se çfarë ka bërë rinia në momente kyçe dhe të caktuar. Kontributi tyre në politikat jo vetëm shqiptare, jo vetëm të kombit, por dhe rajonale, duhet të kemi parasysh që në momentet ku jemi, ku ndodhemi, politika është drejtuar nga një mosh dhe nga një gjeneratë e caktuar, e cila na ka çuar ku na ka çuar, por api radhës është normalisht i të rinjve, të rinjtë të cilët nëse nuk gjenden këtu, asnjë nga pikat e mësipërme nuk mund të ndodhi. Dhe e fundit, që do të të thoja, është që mendoj që në një mënyrë shumë diplomatike dhe njerëzore, është një goditje për politikën e sotshme shqiptare, si për pozitën dhe për opozitën, sepse pozita ka për detyrë të japi mundësi të krijoj, të japi të mira vende pune, çdo lloj të mire të rinjve, kurse opozita ka për detyrë të japi një shpresë në momentin kur këto mungojnë nga pozita. Dhe tjetë alternativa. Dhe mendoj që kjo është një thirrje indirekte e papës që edhe për politikën shqiptare, që shiko se po ju ikin të rinjt dhe kam vënë edhe unë, dhe po është bërë kaq e rëndësishme dhe kaq e madhe sa që duhet ta përmend unë. Pra, të gjitha këto pikat e mërsipërme, mendoj që janë efekte anësore të ikjes së të rinjve. Pra, normalisht edhe unë jam pro të qëndruarit këtu, në Shqipëri, dhe e vlerësoj këtë monolog, sepse është vërtet i rëndësishëm për t'i vënë gishtin kokës dhe për të menduar mirë se çfarë po bëjmë. Normal që të rinjt nuk mund të mendojnë të gjithë për të mirën kolektive, por nuk duhet të ndalen aty. E mira kolektive është diçka që të vjen dhe pas si e mirë personale. Leonard, si një
një djalë i ri që e ke lënë Shqipërinë. Domethënë tani janë në Itali, si të tingëllojnë këto fjalë dhe si e sheh këtë si mesazh? Tani unë e lash në Shqipëri në vitin e 1994, pra ndoshta nuk bëj pjesë kë gjenerata këtë krinia që lën vendin e vetë për një jetesë më të mirë, sepse prindit e mi ka vendosur për mua. Unë kam pyetur vetën time, a kam stimulë për të kthyer në Shqipëri, për të rindërtuar jetën time, sepse të një jetën unë kam në Itali, edhe nuk gjej shumë elemente inkurajuese në këtë aspekt. Nuk diskutohet që një pjesë më të madhe jetës time kam bërë në Itali, që është nuk gjej motive për të kthyer në Shqipëri, përveç se martesa dhe evenimente me të familjes që kam lënë në Shqipëri. Por duhet të flasim edhe me kontekstin. Ajo video e papës është në një kontekst ku papa ka bërë disa video njëri pas tjetrit në të njëjtin ditë mbi rinin e gjithë botës. Pra shtet pas shtetja e ka bërë disa video mesazhe për të kërkuar rinisë të mos abandonojë, mos e lejë shtetin ku ka lindur, ku është rritur. Pra ky është konteksti, nuk është që është një mesazh specifik për rinin shqiptar. Është edhe për rinin shqiptar, por një kontekst më i madh të një mesazhi që papa do t'i lançojë edhe i lançojë. Besoj se preokupacioni kryesor i papës është ajo e klasës dirigjente. Pra, në qoftë se rinia e lën shtetin ku ka lindur dhe ku është rritur, kush do të vijë pas politikanëve që janë aktualisht në Shqipëri dhe në vende të tjera në zhvillim në botë, dhe kjo është ndoshta preokupacioni kryesor i papës. Dhe besoj se ndoshta kjo mund të jetë edhe një stimulim për politikën aktuale, për qeverinë dhe opozitën aktuale, të ndoshta të gjejë një pikë të përbashkët edhe të krijojë një paketë stimulimi edhe ekonomik edhe financiar për të simuluar të rinjtë që kanë ikur nga Shqipëria për të rikthyer në Shqipëri. Po politikanin që kemi në studio dua të pyes, Leonard, që a mund të ndikohet faktori ynë politik këtu dhe ne nga mesazhet e tilla? Po mesazhi është për politikën, mbasfar, e pa diskutueshëm, përgjegjësia është e klasës politike, sepse është për të ardhkej që unë, edhe si individ, po dhe brezi jonë që e kam ndjekur gjithë procesin e tranzicionit në Shqipëri, që nga përmbysja diktaturës e deri sot, ndihemi totalisht të zhgënjur, sepse është klasa politike 30 vjeçare që ka dështuar, kur ne kemi një situatë të tillë, kur ende brezi i ri sot, një brez që s'kishte lindur kur ndryshoi sistemi, dhe kur këta aktorët politikës erdhën në pushtet, dhe ende i kemi sot vërdall. Kështu që situata është vërtet alarmante, dhe unë jam një individ që unë kam lënë Parisin në 95-ën për të kthyer në Shqipëri, pikërisht sepse përqafova ndryshimin dhe shpresova shumë. Por ne brezi që u luritëm e duam Shqipërinë si gjithë Europa, jemi ende sot larg Europës, dhe sot brezi i ri nuk kanë akses as në pushtetin ekonomik që është i bllokuar, dhe është oligarkia ekonomike që si jep akses të rinjve si sipërmarrës për të nisur iniciativat e tyre, prandaj detyrohen edhe të gjejnë zgjidhjen duke u larguar, as në akses në pushtetin politik, sepse kemi 3-4 aktorë që kanë uzurpuar gjithçka, që kanë privatizuar, monopolizuar partitë politike, nëpërmjet tyre pushtetin politik, dhe kemi një krah që ka mbi një dekadë që ka pushtetin, vendimarrjen e pushtetit politik, kemi një opozitë të dërmuar në të gjitha aspektet, që sjep asnjë shpresë, asnjë alternativë për të bërë një rotacion që e ka domosdoshmëri shoqëria, jo thjesht krahu politik se kush ikën dhe se kush vjen. Dhe është pikërisht kjo situatë që i heq shpresën brezit të rinë rreth parë dhe i gjen rrugën drejt largimit nga Shqipëria. Duhet të ndryshojnë urgjentisht. Kemi të gjithë një mesazh të fundit, Sara Xhimi, se e shoh që doni ndryrni mbas publicitetit pjesën e tretë.